Po pse? Rama ka bërë me dije se generalët, këta me më shumë përvoj, generalët politik nuk do t'i ketë në listën e sigur, në listën e mbyllur. Ka hapur edhe këtë platformën deputeti që duam, ku të rinë në mosh për jo vetëm, mund të aplikojnë dhe t'jenë pjesë e listës, pra në një farë mënyre e ka hapur partinë. Po në radhët e Partisë Demokratike, si mendoni ju, këto koordinator politik, apo edhe personat të tjerë që janë afër Zotit Berisha, pavarësisht rezultateve politike, a do t'jenë në listën e sigurt? Dafin, mes një hipokriti që mashtron, dhe një realiteti të keq, si që shofun, ose të pa arrirë, ashtu si që duhet ishte, pak të si që imaginojës, unë nuk jam kryusi, por duke qenë që në 34 vite kam qenë të rende, kam dalë deputet 97-ët, kur jo pak bizbik këtyre që kanë nuk e di ku i bini matët me luka, po kanë ikë me breke, kanë tjerë në Durrës, në Afrika, unë zgjedh të dytën. Pra më mirë me qeni drejt për drejt e me thanë që ky është ekipi im politik dhe nëse fitoj më lumt, nëse hum, unë maj përgjësi se unë i zgjodha. Unë do doja shumë që të zgjidhësh nga primaret. Sepse njëri që kërkon të bëj karrierë në politik, ishmanget dhe i 13 votës së antarëve të partisë, pra çdo primare, ishmanget dhe i 13 votës qytetarëve, që nuk do t'jetë në listën e hapur, nuk është përfaqësues as i subjektit ti, as i qytetarëve. Dhe kam debatuar edhe në deklaratën e hershme të Berishës, mas votimit korrik të dakordësisë mes Gazit, Oertit dhe Damjanit. Vetë ka dy Damjana. Që thatë deputet janë partisë. Jo, kandidatët janë partisë, deputetet janë qytetarëve. Partia e zgjedh kandidatët, po mes tyre qytetarët kanë drejt për zgjedhjen atë që ngjan më shumë me stofin që pëlqen çdo rajonin e caktuar. Do duhet të kenë. Pra, në fakt po kufizohet kjo e drejtë. Un kam listën në fakt e përcollëm edhe për të reshikuesi me 12 drejtuesit politik të Partisë Demokratike në qarqe. Po, ku ka gabuar Berisha? Po na shoqëron në fakt e kemi ndjekur edhe mbrapa. Parimisht. Duhet bëheshin primare që për çdo qark duhet garonin 2 3 5 7 9 11, ku diun se sa njerëz burra dhe gra që të mos mërzitë që nga zonjat, as deputetet që e kanë qëndruar me Berishën, që është nënë shtatorë dhe u preashtuën nga këtë grupi, shtatë drejtues qarqesh që ishin në atë ko, grupi i Gazit, Lotësjellës, grupi i Ero Atlantikve, grupi që nuk lanë libër shpije, fjalë, pistet, pa thamë për Berishën, për Luan Bacin, për Hedi Palokën, për Spahon, për Tritajnë e Merazët, nuk për i marë se, edhe nuk du që të hyjë mes tyre, sepse jo pa faj janë, edhe këta të spostuarit për mu, duhet flaqë me vakt kër një padrejtësi i bëhet kujdomre në subjektit tatë, jo vetëm kër të shkelet bishti jytë. Edhe këta që kanë heshtur për padrejtësit që e më bëhë, ish kolegëve tyre, një nga këta jako është më rizik tu, ka nga një të dorën të kumë kam preashtuar mu, pas ta nga një të dorën të atjetë për preashtuar këta. Pra duhet bëheshin me primare. Ka qef bardhi për në fjerë, apo Ivi në Korç, Luciano në Shkodër. Para kavajsit ka një shprehje të urtë popullore, se para me e patë një kavajs këtu në studio, avokatin Qaqo, që thonë duhet t'ja ngjaj peni gzofit, pra copa e kuqe nuk qepet me peni jeshil. Qka do të thotë? Si mas vendit ku vendi. Dhe unë nuk shkoj drejtus politik, as një anin, as selanik, as kuks unë. Qa ju kërcet më shumë në këtë listë? Si? Qfar ju kërcet më shumë në këtë listë? Pra, ardhja pa votë dhe pa pëlqyeshmëri në antarësisë PD-s. Çka do të thotë që ti nuk mund shkosh si emëruar se nuk je në pushtet, nuk je prefekt. Opozita është mision i vështirë, por i fisëm sepse është vullnetar. A, mund të diskutojmë me qarqe specifike për të bërë më të koptueshme për të reshikuesit? Po, flasë parimisht se kam halë që duke më si pas... Për shumë një që ka të reshur vëmëndje është Luciano Boci në Shkodër. Për çfarë ka? Që theu Hersi në Elbasan. Për çfarë? Pra, për çfarë ka? Me shumë popularitet në radhët e demokratëve të Elbasanit, çfarë mund të bëjë në Shkodër për shembull? Nuk kam kontaktuar me Boçin, dhe si ishte në Këshill Kombëtar, e ngrita unë këtë shqetësim dhe besoj që mediat i kanë përcjell. I ngrita me radhë atje, pra ata në analizë që në një farë mënyrë e bënë brenda shtëpisë dhe mediat e morën nga suflerët që kanë në atë shtëpi dhe ndaj fillimisht kërkova që mos i nxirr mediat për jashtë. Ne me opozitë kemi çam shefin ta ngjësh shqiptar çfarë diskutojmë. Më mirë t'i morin vesh live media dhe t'i ngjojnë shqiptarë nga goja ime, se sa të tjirët nga ata që regjistrojnë e aqojnë media për i honorar të kalbët. Qartë, si kurse ka pasur edhe reagime për demokrat të tjerë, të cilët u është përcjell informacioni, por më pas e kanë mohuar që kanë ngritur zërin kundër. A pati të tjerë për veç jush? Në diskutime, sepse herë dhe në 156 veta nuk është hinë, jo? Kryetari Elbasanit, Himqi, diskutoj, Endira Bushati, Akademiku Apollon Baçi. Pra në thelb kundër mënyrës se si ishte hartuar kjo listë. Pra, secili në një shqetësimet e tij, pra duke qenë dhe kryetar degësh lokal, secili thoshte që
të vinë, jo si u thejtë satë nëjë, por të vinë dhe të shkrijen pra të që po kërkojonë. Pra që do t'ishte shumë e ullës që Berisha le t'i propozonte, s'kishë propozonte, i të thoshte në fjerë, propozoj Gazmend Bardhin, Luan Baçin, Dafinën, Mystim Urrizin edhe Albana Vokshin. Ti qojnë votim. Të votoj një dit të 12 qartjet edhe antarësia, se ate që të ta zjedhin vetë antarë tjetë ishe bindur, edhe pse se dun 100%, se 100% nuk dun kryusit, do të respektonin shumë më fort se sa, se nuk e ke luksin, ti e mërështë, që të ti poshtë e ty e gjithë se përgjenjë, duhe e gjithë në punës, a do vëlletarë, kështë gjë shpirtrore opozita. Se ishte i deturuar, Berisha, të bënte këtë listë në këtë mënyrë dhe të mos respekton të primaret që u pëthoni? Nuk e di, dhe kjo është, Berisha sishte, atje dhe unë nuk kam drejt të gjykoj, pse? A me ndoni se ka një marveshje që e ka imponuar e ka deturuar të ketë këtë qasje? Nuk e di, nga kush ka marveshje. Imponimi është në politik, është potencë. Pra, i forti t'imponon, i forti jo me muskuj, por i forti me politika, është i vetëmi sport që fitusi shpalët nga vota. Pra, politika është përfajtësim. Dhe te imponohat aji që ka përfajtësim. Për fatin e keq, këta që ishin listën e Bashës, që u ndanë me Berishën në 9 shtator 2021-shit, që u rikthyen pasi dështimi 2 vjeçar që nuk i vëshëlleu kush, pra nuk u faktorizuan dot si individ me keltje dhe me gëzof politik që ka në ropë mrapa, nuk i quaj bashkim, po i quaj rikthim, e kanë thënë shpesh herë. Bashkim është mes pjesës, sa do 90% tjetër, njëra 10% tjetër. Këto nuk u provu në kur rasë në 6 marë, sa në 14 maj, për të reguar se sa pjesë janë. Dhe është i vetëmi bashkim, nëse po e quaj, me që e quaj mediat, në 34 vite, fraksionet për desh, që ka ardhur pa betejë dhe pa u provuar. Imami me cekën edhe njës pas pashkon, dole dhe morën 3 deputet në vete, kryu në PAD. Genci, Tritani, Krishniku, Enoboza, Merak, ta 10 vjetë, shajtën demokratët mare pra, por dole dhe morën 7 deputet, dole në vete. Unë që jam rikëthy, ka morë 4700 vota. Unë. Dhe jam i vetë një preshtuar, se s'kam ikë për kjefë. Por dhe Zefina dhe Bamiri e Merak kanë kryuar subjektet tyre politike, edhe Rudina t'i kënjës mathurje kërshkoj, pra provum në i farmjore se cili vetët. Do të doja fort që këta, kur të vinin si pjesë, dhe që a i kërkohë vëmë këshilë këndarë, që e njësni me takimet, pak me humor të njerëzve t'ju e, pra, ke keni ju si pjesë, me që keni kërku pjesë për të marë dynën kryetarë, pa votë, e kjo është shkelje hapër e statutit, dhe unë sinqerisht edhe të dua për hipokrizi, nuk i respektoj, do dhe ja u thashë sy, as ty nuk t'jafë. Sepse se ka po Lopa o Ertin dhe Luqanën, edhe pse unë mund mos i kem votuar, kam votuar i valjtë atyre, ata janë të zgjedhur nga votat e shumicës këshillë kombëtar, sa kohë që bëj pjesë nga këshillë kombëtar, jam i detyruar t'i respektoj si nën kryetar të PD-s. Edhe pa Lopën, për këshillë mund mos i kem votuar, në Flamurin, për sekretar, por a i gëzon besimin e shumicës dërmuse të strukturës që ka zgjedhur. Dhe thash, mes jush... Pati një përgjigje nga Bardhi dhe Gjekmarti? Sa që ka folë Fan Noli, që ka vdek, Elisa të pytë, se Elisa thotë, i Don Kishoti thotë, është figurë romantike, letërsi shqiptare, do të me pytë për Noli. Jemi të demokratët. I për me që, ata janë rilindjat mora Nolin, pra, një nga ato të rilindjës. Me që në gjova që thaj ditë për atë, pra Don Kishoti, të është figurë, tha, shumë serioze, edhe këshu romantike, letërsi shqiptare. Këshu që kanë folë, ajtë sa kanë folë të ndjerët që s'janë në këtë botë. Unë ju drejtove me shumë dashamirësi, dhe i thash, aman ju për gjësi politike, për deklaratat politike, jo të hishme, ndaj, jo vetëm Sali Berishës, po ndaj gjithë demokratëve që rështuën pas Sali Berishës, ndaj 507.000 votave të 2023-shit, ndaj grupit parlamentar që ju vetë, duke mërit dur, ju hodhët fytë dhe i preshtut, nga komisionet i largut nga karriket e më thetash. Pra për këte, duhet, në politikë së thuhet kur, dhe një shmëri ndaj sedrës, ndaj turpit, ndaj moralit, nuk e kemi të gjithë lojë, edhe si qenë një rëzore. Por, duhet një deklarat e përbashkët me kërku njësë nuk është turpë, fisnikri është njësa. Se ke ikë ngrefë si megaloman, edhe postimi një rida e bëni në anglisht, nuk e bëni për tiranësit e vjetër, turës të bagve. E bëni për jurikimin për servilizim që shive që ashkrujun në 8 janar për Sali Berishën. Vdekja politike, gramat e fundit, dita fundit politike në anglisht. A thotë se gjithë tiranësit e vjetë i ka shpjet me kërpiq, e thaj në anglisht e një ojit. Qartë, po sot është pjesë e grupit, po edhe ishte edhe në mbledhje. Erdhe e mande shnime kur flisë të këndon grata.
Pra se sështë se ju dhimë se në tyre dhe herë i thonë dikujtë që apo i thukë më rizit më smere me mu. Smere me ty mi si individ. Ose na pijtë me si individ më smere nëse na pjekë zoti bëmi krushi. Për mi si. Që do të shikoj asprën dhe do më shikoj asprën. Unë e kam parimisht në politikë. Pra do t'i thush, më falë. Janë vra shtetet, dhe kam bo konventa janë pajtu me i tjetët. Gjithë Evropa një kundër Gjermanit dhe më sanej për 3-4 vjeta, 5 vjet, 10 vjet mas luftës. Qartë.